Ky prag festash bëhet akoma më i vështirë për familjet e varfra shkodrane. Data shënon 6 dhjetor dhe sistemi akoma nuk ka bërë publik për fituesit e ndihmës ekonomike. Për muaj nëntor, ndonë se rezultatet duhet të ishin bërë publike në 1 dhjetor. Akoma më vështirë bën situatën fundjava e cila ishte pushim për administratën dhe për më tepër pushim zyrtar është edhe hëna. E vetmja mundësi mbetet e prëmtja. Familjet që ndoshta për shkak të mungesë së pikëve dhe të shumë arsyeve tjera nuk janë përfituese, i hiqet e drejta për të riaplikuar pasi afati i riaplikimit është nga data 1 në datën 10 të çdo muaj. Kjo pengesë që po i bëhet skemës së ndihmës ekonomike, pagesave të këtyre familjeve në nevojë, të pas parasysh se shumë shpejt kena përpara festat e fund vitit, normalisht dhimbja në këto familje është dyfish më lartë se gjatë vitit. Në njësinë administrative, Gurizi më herët kanë përfituar ndihmën ekonomike rreth 400 familje, ndërsa sot përfitues janë vetëm 1/3 atyre. Vetëm për njësinë administrative Gurizi, ne jemi një njësi e cila realisht me parahyrjes në fuqi të ligjit të ri për skemën e ndihmës ekonomike, ka patur shumë familje, afërsisht 400 familje të cilat kanë përfituar ndihmë ekonomike, kuptohet sot është më 1/3. Marku thot se përveç mos koreksis që ndodhë çdo muaj, mashtrim betet edhe rritja ndihmës ekonomike. Në u premtua që nga qeveria që nuk do të ketë familje cilën do të marim më pak se 80.000 lekë të vjetra në muaj. Gjë e cila unë po të them me sinceritet, ne mund të shikojmë listat, mund të jenë shumë pak familje që arrin afër asaj shifër. Ndonë se përbëhet një vit nga reforma ndihmës ekonomike, enda ajo shoqërohet me anomali të shumta, veçanërisht në afatet e publikimit të përfituesve mujor.